E kemi përmendur vazhdimisht edhe agendën e zotit Blinken në Tiranë, teksa shohim që edhe mediat, edhe ata të akredituar pjesë e ambasadës amerikane, të cilët do të raportojnë përmes jo vetëm fotografive, por edhe përmes pamjeve. Çdo takim që zoti Blinken do të realizojë sot në Tiranën zyrtare. Rallëherë në ndodhë që ambientet përpara aeroportit të Rinasit i shohim kaq të qeta, nisur nga kaosi, zhurma, lëvizjet e vazhdueshme që ka aeroporti si një ndër kryesorët në Shqipëri dhe më të zhurmshmit, le të themi për shkak edhe të lëvizjeve të gjithë atyre që zgjedhin të largohen nga Shqipëria apo edhe të mbërrin në Tiranë. Megjithatë, këto janë pamjet e momentet e fundit përgatitjet përpara mbërritjes së zotit Blinken në Tiranë. Vetëm në 1:35 minuta, paktën sipas agjendës zyrtare publikuar dhe nga Departamenti Amerikan i Shtetit, pritet që të nisë zoti Blinken takim me stafin e ambasadës amerikane. Një takim që do të realizohet pa praninë e medias. Në orën 2:15 zoti Blinken pritet të takojë aplikantët për vizë migruese speciale afgane në Tiranë. Do të jetë përsëri një takim pa praninë e mediave. Në orën 15:05 zoti Blinken takon presidentin Bajram Begaj dhe këtu do të mund të jenë të pranishëm edhe mediat. Dhe zoti Blinken pra do të takoj fillimisht në të parën vizitë zyrtare në Tiranë presidentin Begaj. Në orën 3:35 minuta Blinken pritet që të takohet me të rinjt dhe alumnit celebrojnë të ardhmen e marrëdhënieve Shqipëri, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një takim i cili do të realizohet pranë piramidës dhe më pas, vetëm pak metra më tutje dhe rreth 40 minuta më vonë, zoti Blinken do të nisë takimin me kryeministrin Edi Rama në kryeministri. Në orën 5:55 minuta, po sipas agjendës, Antony Blinken merr pjesë në një ceremoni nënshkrimi për një memorandum mirëkuptimi mbi shkëmbimin akademik Fulbright dhe një memorandum mirëkuptimi mbi kuadrin e kundër manipulimit informativ të një shteti të huaj dhe do të jetë një takim i hapur edhe për median, por që do të shfaqet po ashtu edhe online në faqen e Departamentit të Shtetit. Në orën 60 minuta do të shohim se sa strikt do të jetë edhe qeveria shqiptare në respektimin e kësaj agjende. 6:10 minuta, 18:10, Blinken dhe Rama do dalin para gazetarëve. Nëse do të jetë një komunikim apo siç pala shqiptare thot, një konferencë për media, 2 për mediat shqiptare dhe 2 për mediat amerikane, mbetet për të parë. Janë orë intensive në fakt takimesh, disa që zgjasin për pak minuta e disa të tjera më shumë, sepse takimi për shembull me presidentin Begaj zgjat vetëm 30 minuta. Kështu që do të shohim edhe komunikimet pas këtij takimi, sikurse takimi me kryeministrin Rama nis në orën 4:15 dhe përfundon në orën 6:10 kur dalim para gazetarëve, por ndërkohë në mes ka edhe një ceremoni nënshkrimi, kështu që takimi pritet të zgjas rreth 1 orë e 30 minuta. Megjithatë mbetet për të parë edhe në minutat në vijim. Ne jemi me pamje të drejtë për drejta. Ky është avioni i sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken, i cili sapo ka prekur tokën shqiptare. Ne do të jemi me këto pamje të drejtë për drejta për të përcjell, edhe pse ka disa minuta kohë derisa zoti Blinken të zbresë për të takuar dhe për të pritur në një ceremoni zyrtare, ministri për Europën dhe punë të jashtme, zoti Hasani, dhe ambasadori i Shqipërisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zoti Ervin Bushati. A ke valma? Mbetem me pamje të drejtë për drejta. Dhe nga këtu duket sikur vizita nis me vonesë, sepse në orën 11 ishte parashikuar, megjithatë jemi në orën 11:12 minuta. Me kolegun Indrit Maraku jam në studio, producent politikës në A2 CNN. Do të mundohemi të bëjmë edhe një koment edhe për minutat që na presin nga nisja e vizitës së sekretarit amerikan të shtetit, zotit Blinken në Tiranë.
Indrit, çfarë rëndësie merr kjo vizitë? Pyetja që është përmendur edhe për gjatë ditëve të fundit. Përse Tiranën së pari? Përse tani së dyti, kur zoti Blinken është drejt fundit të mandatit të tij, gjithnjë marrë mirëqen zgjedhjet e nëntorit dhe një fitore hipotetike të Donald Trump. Pra mund të jenë muajt e fundit e Antony Blinken si sekretar amerikan i shtetit, dhe pse tani? E nisa me një pyetje dhe e ke theksuar disa herë deri në këtë momente që kjo nuk është hera e parë që një sekretar shteti i Shtetit Bashkuar të Amerikës vjen në Tiranë. Precedentët na ka mësuar që vizitat e sekretarëve të shtetit zakonisht shoqërohen me shumë pikpyetje që përgjigjet i mbarin mbas javësh apo edhe muajsh. Kështu që mos prit të kesh përgjigje të sakta, pyetjet janë mëse legjitime, por është e pamundur të japësh përgjigje të sakta nëse nuk kalojnë javë dhe muaj, dhe vetëm atëherë na kanë mësuar precedentët, arrihet të kuptohet realisht cila ishte arsyeja e vërtet e vizitës, kush ishin mesazhet e vërteta dhe kush ishin, përveç fjalimeve kam fjalën, kush ishin qëllimet e vërteta të një vizite. Po të shikosh, le të qëndrojmë tek faktet, po të shikosh komunikimin e zgjedhur nga Departamenti Amerikan i Shtetit, vizita në Tiranë bashkë grupohet me atë në Munich, ku është forumi i sigurisë. Mund të ishin dy, le të themi, etapa të ndryshme, ndonse për shefin e diplomacisë amerikane mund të jenë pjesë e të njëjtit udhëtim në Europë, por parë nga pikpamja e agjendës ndërkombëtare, mund të ishin dy etapa të ndryshme. Fakti që Departamenti i Shtetit ngul këmbë t'i bëj bashkë për atë lidhje vizitën në Shqipëri me një forum sigurie siç është ai në Munich, nga ku zoti Blinken do të shkojë pas qëndrimit në Tiranë, e bën të pamundur që edhe ne ta injorojmë një fakt të tillë. Kështu që sigurisht çështjet e sigurisë mendoj që kanë vlerë të themi që janë pjesë e agjendës dhe janë pjesë e arsyes që ti pyetet pse pikërisht Tirana. Ndonjëherë pse Tirana na ka mësuar dhe zhvillimet në Bashkimin Evropian, për shembull, kur është zgjedhur Tirana për të bërë mbledhje të rëndësishme. Shpesh herë zgjedhja është edhe përjashtimore, sepse nuk bëhet dot për një arsye në një vend tjetër të Ballkanit Perëndimor, nuk bëhet dot në një vend për arsye tjetër në një vend tjetër, për shembull, po të shikosh gjithë zhvillimet që kemi brenda në fqinjet tanë, që ndonjëherë pse Shqipëria është një arsye përjashtimore dhe nuk është se ka një arsye madhore sepse Shqipëria mund të ketë shkëlqyer. Në rastin konkret mendoj që Shqipëria justifikohet edhe nga fakti që me zhvillimet e fundit ka qëndruar në krah të Shtetit Bashkuar të Amerikës, dhe kjo është bërë pjesë e komunikimit zyrtar të Departamentit të Shtetit, vetëm me pritjen e refugjatëve afgan, ku Shtetit Bashkuar të Amerikës ishin në një siklet në thojza ndërkombëtar për vetë mënyrën se si ata dolën nga Afganistani, dhe Shqipëria ishte një nga vendet që u gjende gatshme për t'i ndihmuar, duke pritur një pjesë të konsiderueshme të refugjatëve afgan që më pas do të procesoheshin, dhe zoti Blinken e ka dhe pjesë e agjendës zyrtare të takimit me një përfaqësi të këtyre emigrantëve që ende ndodhen në vendin tonë. Gjithashtu, Shqipëria ka qenë bashkëmbajtëse me Shtetet Bashkuara të Amerikës në Këshillin e Sigurimit të OKB-s. Janë dy elemente që nuk mund t'i injorojmë dot, pa hequr vlerën e asaj që thash pak më herët, mendoj unë, që ndonjëherë pse Shqipëria është, sepse vendet e tjera mund të jenë në kushte më keq se ne, për arsye të brendshme, apo dhe konflikte të mundshme ndër rajonale, si për shembull mund të jetë Serbia me Kosovën, dhe ndonjëherë nëse ti zgjedh një vend, duket sikur po bësh krah me njërin prej tyre. Dhe është ana tjetër e medaljes, marrëdhënie direkte mes Shqipërisë dhe SBA-s, që gjatë viteve të fundit kanë treguar që kanë pasur një, le të themi, një sintoni më të madhe, më të fortë se sa mund të kemi pasur për shembull në marrëdhëniet me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe vendeve të tjera të rajonit. Rasti i Kosovës së fundmit dhe i gjithë debatit dhe përplasjet paralajmërimet mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Kosovës po na tregojnë se dakord, jemi aleat mirë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por jemi aleat mirë sepse themi gjithmonë po, jemi aleat mirë sepse jemi të bindshëm, pra na kërkohet që të strehojmë afganët e bëjmë sa herë Shtetet e Bashkuara të Amerikës në një moment kritik na kërkojnë diçka, ne jemi gjithmonë të gatshëm të themi po.